Përshëndetje dhe mirë se erdhët në vitin e parë të 2021-shit. Ju që po më shikoni për herë të parë, unë jam Rala dhe mos harroni të bëni subscribe kanalit në mënyrë që të mos humbisni asnjë video të re. Siç e keni parë nga titulli, sot do ju lexoj disa nga dhuratat më të shëmtuara që kemi marrë, në fakt, në fesat e fund vitit në vite të ndryshme. Në fakt, në Instagram, ku në rast se nuk më ndiqni, mund të më shkruani të më bëni follow, më gjeni me emrin blog.jeta19. Ju bëra një question ku ju pyeta se cila ka qenë dhurata më e shëmtuar që keni marrë për fesat e fund vitit ndër vite, pra jo vetëm për këtë vit që për to fesat që sa po kaluan. Përpara se të nisi, pa duke ju lexuar komentet tuaja, dua t'ju them që kjo video nuk është bërë për të polemizuar askënd, për të ofenduar askënd, se mbase një nga të dhurata që do lexoj, ndonjëra nga ju që po më shikoni i ka bërë dhe nuk dua që të ndihet ofenduar, video po bëhet komplet për mënyrë argëtuese, ironizuese, më thënë thjesht për qef. Normale se ka persona që mbase atë dhuratë pëlqejnë, disa që nuk e pëlqejnë sepse varet normal edhe nga tipi i personit. Prandaj gjithmonë kur flitet për dhuratat, është e rëndësishme që të bëhet një dhuratë në bazë të personit të cilët do ja dhuroj, sepse mbase mua nuk më pëlqen diçka, por dikujt tjetër mund t'ju pëlqejë. Gjithsesi, erdhën disa komente. Normal përpara se të filloj të lexoj komentet tuaja, do ju tregoj edhe kush ka qenë dhurata, në fakt dhurata, sepse janë dy që ka marrë më të shëmtuar fesat e funditit, bëhet fjalë për dhurata të marra shumë vite më parë. Para ishte një labello, që normal dihet që labello ka funksionin e parë për të hidratuar buzët. Ajo ishte atë që thallë, sa që nuk bënte asgjë. Dhe një dhuratë tjetër ishte, keni parasysh dikur që kanë qenë ato brysylyqe që bënin dritë. Ok, ato ishin të lezeqme, por si dhuratë për krishtlindje, gjithsesi si që thash, nuk është për të ofenduar askënd që mbasi mund t'i ketë bërë ai vetë dhurata, por thjesht për t'u argëtuar. Tani ka ardhur momenti të lexoj përgjigjet tuaja, se çfarë jeni përgjigjur ndaj pyetjes që ju bëra se cila dhurata ka qenë më e shëmtuar në fesat e fundvitit. Vazhdojmë. Normal të lexojnë të gjitha në mënyrë anonime. Në këtë vit na dha një shok i burrit, ai italian, një salam të mall i that si me pluhur të bardh. As emri nuk ja di, po se ça do e bëj, as unë se di, me siguri në spacatura. Ka qeshur 1 kg. Atëherë, shpresoj që edhe nuk e ke flakur, derisa të dalë video, sepse atëherë nuk ja njoj emra gjithë salamrave këtu në Itali, por Italia mbahet për salamra dhe djathrat e mirë. Kështu që unë do e pyes burrin se çfarë salami mund të bëhet kja, por gjithsesi të këshilloj të mos e flakësh ose nëse do, dërgoja këtë nga ne. Përgjigja tjetër, ka qenë ajo hiqi, dhe më thënë, kur s'më kanë bërë fare dhuratë. Atëherë, në fakt ishin 2-3, nëse s'ka boj, përgjigje të tjela, dhe këtu kam një pyetje për ju. Nuk e di, a është më mirë që, dhe një dyshim në kokën timre, ta themi, që a është më mirë që të mos marim fare të mos marrim fare dhuratë, se sa të marrim diçka koti që sa duhet asgjë, apo më mirë të marrim diçka që mbase është koti për të pasur të kemi një dhuratë. Komentoni dhe më thoni mendimin tuaj. Për çështje tjetër, 10.000 lekë nga Kunata, që se merr mundimin as të blej diçka, po thot na se s'të bleva gjë. Atëherë, ku dion, dhe më thonë, në shpesh herë e kemi ne shqiptare që japim, po të huaj të kanë, që japim leku në vend të dhuratës dhe është diçka okej. Okay. Por në base varet mënyra si ta jep edhe, se po mundohem të mos i komentoj shumë shpesh, më thënë shumë gjatë që të mos dalë një super video. Së me kujtohet, ndosha s'ka marrë shumë, po me zi po presë përgjigjen tënde, gjithashtu, më thënë dhe përgjigjen tënde gjithashtu për qafime. Unë pra si që thash në fillim, ka qëra e labello do themi skaduar dhe ai brysylyku që bën dritë. Dhurata që marrë çdo vit e padukshme. Nuk ka asnjëherë dhuratë të shpifur. Thot një nga gocat, dhuratat janë të mira. Është e vërtetë dhe kjo gjë, dhe prandaj e hapa dhe vitin duke thënë që nuk kam thu për të polemizuar ose për të ofenduar askënd me dhuratat, është normale që dhurata jep atë
gjën, më thënë atë rëndësin e vetë, më thënë atë i përso që ti e ke mënduar, nuk është të thënë të bënë dhurata, sidomos të shtrejnëta, ose më thënë, më do mos të shtrejnëta, ose ku dhjunë të mëdhaja, mjafto dhe diçka e vogël, por do një herë, thjesht, jetë pak të në diçka që atë i përsojnë ti nevojitet dhe jo, si që përmënda më përpara, thjesht për të kaluar rallën. Çokolata të skaduara, por shqyqyr nuk i hangra, mos. Të pajtë gurdhuron një ushim, siguroni që nuk janë të skaduar të pajtë mos mirë një tjërët në qafë. Këtë vit askush nuk u kujtu për dhurat, e as që ekzistoj, të gjithë dhe u bëra, as burris më bëri. Kjo është diçka e shëmtuar. Së të mos, mos të bëj burri, së të mos kur ti ju a bënë. Tu pra është enda jo pyte që më mirë të mos marrësh asgjë se sa një dhurat koti, apo edhe një dhurat koti, por të pakën të marrësh diçka. Unë gjithësi unë të presë komentet tuaj se qëfar dhe unë përgjigje një kësaj pyetje. Ka marrë një kukull, atëherë, dashu, nuk e di se sa vjet që je, mbase je në moshë për një kukull, mbase jo, për dërsa ke cilësuar si dhurat të shëmtuar, por tani varet, shpresoj mos jenë nga to këtë porcelani për zbukurim, nuk e di, po mua vetë, mua me sjellin, më duken si ato film, të filmave horror, edhe pse të mua më kanë pasuruar kur isha më e vogël, por kur jam më e vogël e ke si kukull lodër, domethënë e kthen si lodër, por nuk e di. Nuk e kam idenë, nuk e kam specifikuar se çfarë kukulle ishte. Një fustan që në vetvete ishte i bukur, por dy masa më i vogël. Ai personi që më adhuroi, o donte të më thonte larg e larg që do psohu, ose ai fustani kishim ngjelë në radhë dhe donte ta hiqte qafën. Edhe unë mendoj që ishin një nga këto opsionet, por cila ishte, nuk e di. Vath plastik patatinash, ndërko që unë i pat adhuru një qanë që si ishte as e lirë. Ja, kjo është dhurat, sa për të kaluar rallën. Shikoni, se në pasën, ai person që bë dhurate mund tjetë dhe një person jo mirë ekonomikisht. Por, ka shumë dhurata që nuk kushtojnë shumë dhe bërë një figurë të bukur. Papuqe leshi. Okay, këtë nuk e dija se mund të dhuron, të më të dhurat. Ato gjërat porcelani që vendosen për zbukurim, gjë më shpifur s'ka. Sa për ta bërë pluhu, ato s'dojnë asgjë. Prap, qorape. Okay, si janë një gjë shëmtuar, por s'mund t'ja dhurosh një personi s'me duke normale. Atëherë, zakonisht dhurojnë këto qorapet e kuqe që janë për festa. Me tema festa është për krishtlindje. Por që si qorap ngelet, si pas mirë, nuk e di. Tjetra, prap një palë qorape. O, me këto qorapet! Një buskush të skaduar. Ja, pas kam qënë në vite që kam marrë labelo të skaduar. Asgjë, do me thënë, dhurata ishte asgjë. Vazhdojmë prap me dhurata të padukshme. Një fustan i bukur, por që halla se kishte vënëre që e kishte marrë të kreparti pre mamam e manëcirë të barkun si shtë të zëtë. Kjo është shumë vërtet, ju pasë që nuk keni bërën dhe mama, mund thonë që gjithësi fustani është fustan mund të vishet, por jo, kur janë me prerje pre mamam, të bëjnë të dukesh me bark edhe kur nuk je. Unë në fakt, një dit, një herë, më thonë pasi linda eri, veshët një nga të fustanë pra mamë që kishën, sepse thash, okej, okay, më rrinë mirë, është i bukur, nuk do më duket barku, sepse gjithësi kur se ke barku, në pak të një, ashtë të jeshtë atë dënë. Por me besoni që ko pa ta bërë fotot, pa ta thërë rinisit, wow, gjithësi shtë atë dënë, pse veshët këtë fustanë, nuk do e veshëm. Kur që dalojë në ndryshim, besoni, sepse bëjnë ta qepje, që ta mamë për barku që janë pak të fryra dhe nëse s'ke bark duket. Komplet intim nga i dashuri, kishim dy javë që po njëshim, unë ndjeva është në siklet. Besoj që në këtu të ndjej gjithkush, unë personalisht po hëtëm. Parfum kinez që o zot që ere kishte. Dhe do një heras për balë një si avlejnë ato. Varse 100 lek të vjetra tek Secret Santa në shkollë. Abazhur i thyër. Okej, okay, abazhur, po pse të thyrë, mo gjam, po pse të një gjëa të thyrë, atë të skaduar, pse? Dhe fundit, ishte nga i shoqja që në kartolin kishte fjalë të bukura, por në realitet nuk ishin ato. Unë mendoj se kjo ishte një ndër dhuratat më të shëmtuara. Që, okej, okay, mund të dhurosh gjërat që janë pavlerë, të thyrë, atë tjerë, por, sidomos, kur bën
dedikime, me fjalë zemrë dhe kurse janë të vërteta, ajo ngel dhurata më shëmtuar. Gjithsesi, këto ishin përgjigjet tuaja. Nuk ishin ardha shumë, por as pak njësimin e nxova të gjithave. Më shkruani poshtë se cila nga këto dhuratat e shëmtuara ju duk vërtet e shëmtuar që mund të cilësohet të tillë, ose cila që mund të, nuk mund të klasifikohet me domos dhuratë e shëmtuara. Pra ne erdhëm në fund të videos. Ju falenderoj vërtet shumë nëse e keni parë deri në fund dhe uroj me zemër që të keni marrë sa më shumë dhurata këtë vit. Dhe sa më të bukura, dhe sidomos njerëzve të zemrës, mos harroni asnjëherë t'i bëni një dhuratë, mos i lini pasgjë, edhe nëse është diçka e vogël që nuk kushton shumë. Por sidomos kur e dini që ato do ju bëj, bëjani edhe ju. Jo thjesht për të shkëmbyer nderin, por sesa është diçka e bukur. Ne do shihemi në videon tjetër. Deri atëherë, mirupafshim.